Me festat e nëntorit kanë bërritur dhe uljet, fëmijët janë ata që do t'i gëzojnë më së shumti. Dëshirat e të vegjëlve janë hedhur në letër, ndaj dhe prindrit kanë xhituar për të përfituar nga uljet e Black Friday, që nisin nga data 25 deri më 29 nëntor. Ulje nga 10 deri në 50% duke filluar nga lodrat e preferuara të çdo fëmije, si Peppa Pig, Lego, Sullivan Family, e të tjerë, e deri te markat më cilësore të veshjeve si Carter's, Full Club, Kokodilo. Të gjitha këto për të qenë në harmoni me ngjyrat e festave. Vjen shpesh ti blesh lodra këtu? Vivi. Ble. Edhe për çunë dhe për gocën dhe për ditëlindja të tjerëve, domethënë. Ka çdo gjë, domethënë, ka edhe rrobat, ka disa pika, kështu që vi shoh njerëz këtu të shkojnë në një pikë tjetër. Vini për herë këtu? Po, shumë shpesh. Çfarë i pëlqen te ky dyqan? Çdo gjë, cilësia. Në lodra, në veshje. Me qënë se është një ambient që mund t'i gjesh gjitha lodrat, është më mirë, dhe më dhe ke mundësi që t'i gjesh gjitha. Shtëpia lodrave është destinacioni i shumë familjeve, ndaj nuk ishte si të mos bëhe pjesë e dëshirave të klientëve të vegjel, këtë vit me disa risi. Lodrat e tavolinës, që i ka prodhuar shtëpia lodrave, i kemi bërë këtë vit që është risi në gjuhën Shqipe, kuptohet që nga paketimi, instruksionet gjitha në gjuhën Shqipe. Drone shumë të bukur kanë ardhur, por tani këtë periudhën e fund vitit, Lego, si gjithmonë kemi me koleksion të plot. Nuk di çfarë të blej, libra apo lodra? Dhe si përfundim, çfarë do marrësh? Do marr librin. Kë libër do zgjedhësh? Do zgjedh të Atlas për fëmijë, bota e kafshëve, sepse unë do mësoj shumë njohuri të reja nga kjo. Shtëpia e lodrave gjendet në Tiranë, në Durrës tek Flagship, në Vlorë tek Riviera. Kushdo që dëshiron të bëhet pjesë e uljeve, duke filluar që nga bebet e deri tek e gjithë familja, shtëpia e lodrave ka menduar për ju.